Akcioni operatorit është përndarës e energjis elektrike vion në dydën e tretë dhe në qarku në Shkodrës. Si pas dënave zyrtane që e nga policia Shkodrës, bët me dije se konkretisht në Shkodrë janë proceduar penalisht 12 shtetas të cilët kanë abuzuar me energjin elektrike. Si pas bluvet Shkodrës, konkretisht bët me dije se është bërë arrestimin e flagrantës i shtetasve Rasim Barbulushi, 50 vjeqë, banuas në fshatin Barbulusht Komunës Bushat, Petrit Bazuli, 59 vjeqë, banuese në fshatin Barbulusht komunës Bushat, Artan Ranzi, 22 vjeç, banuese në fshatin Barbulusht komunës Bushat, Ervis Kraja, 31 vjeç, banues në Shkodër, Nush Shabaj, 51 vjeç, banues në fshatin Grua Mirë të Malësisë së Madhe. Gjithashtu, policia e Shkodrës në kuadër të aksioneve të përbashkëta me OSHE-n ka nisur procedimin penal dhe ka bërë shpallje në kërkim të shtetasve. Fatos Mehmeti, 31 vjeç, banues në Shkodër, Ilir Yashari, 21 vjeç, banues në Shkodër. Pal Boshi, 49 vjeç, banues në Shkodër. Ndërkohë gjatë së mërkurës, filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasit. Tale M, 71 vjeç dhe Natasha M, 58 vjeç, të dy këta banuese në Shkodër. Procedimi penal ndaj këtyre shtetasve filloi pasi në zbatim të planit veprimit kombëtar për ndërprerjen e energjisë elektrike në bashkëpunim me oshe janë konstatuar me lidhet paliqshme të energjisë elektrike pran bizneseve të tyre, po ashtu është kryrë edhe arestimin flagransi shtetasit Pal Machaj, 39 vjeq, penuës në fshatin Mali Jushit, arestimit i u bë pasi në detyrën e ledzuosit të zonës, në nërmare në së Shkodrës nuk ka kryrë detyrën, duke e faturuar abonent që nga muaj maj 2014 me 0 lek, nërko që është bërë ndalimi i shtetasit Markiri, 55 vjeq, banuës në Shkodrë.